Shkumbin Sopjani, president i klubit Pro Prishtina, i pranishëm sot në editorin e 5 të turneut ndërkombëtar në Shkodër, madje fituat edhe kupën për 13 vjeçare, të urime për kupën dhe për pjesëmarrjen. Faleminderit shumë, gjithashtu dëshiroj të përshëndes Jetmirin, organizatorin e këtij kësaj ngjarje të madhe. Unë kera dytë që është në komarë pjesë në turnirin në Shqipëri, po sigur këtu në Shkodër që kam qenë i knaqëm, me të gjithan të duke një spej hotelit, akomodimit dhe ushqimit të gjitha, besone që nuk kam qenë i knaqëm, asë në Kroaci që isha në Split, në Dalmatika Kop, sa kam qenë ish i knaqëm në Shkodër. Gjithë shka kanë qenë nivel, gjithë shka kanë qenë perfekt, për mendimin tim. Që do të thotë që do të vizitoni përsi i Shkodër? Pa tjetër. Ne Kosovarët Shkodrën në kemi në shpirt. Shkodrën i dojmë shumë, pa marë parasysh, i dojmë gjithë shqiptartë. Po me Shkodrën mërëmi vesh ma letë, e kuptojmë ma mirë. Po si do që tjetë, kjo ka qenë një ndër organizimet më të mira deri tash që i kum pa përmendimin dhe mund ka marë pjesë edhe në Itali, edhe në Hungari, në Austri, në Gjermani, në Zvicër, gjitha andë. Po si këtu që im dali knaqën me gjitha, atje nuk kam djali knaqën. Kam pas disa pengesa atje, po si këtu gjithë shka ka qenë nivel. Me që jemi tek futbolli, Prishtina dhe Shkodra po bashkëpunojnë edhe me ekipin e parë, me Superligën, tek Vaznia luan Latifi, liridon Latifi nga Prishtina, por edhe Boshnjaku është bërë pjesë e Vaznisë e këtë sezon, si ka qenë kapiteni i Prishtinës. Po si tash edhe ma herët, na Kosovarët e kemi një ndjenjë madhë veçanë për Shkodrën. Edhe ndoshta ajo është tërë fakti që ne bashkëpunojmë shumë edhe besoj që edhe bashkëpunime tjera do të bëhen. Unë jam në bisedime me disa drejtues të klubeve të Shkodrës, që janë klubet maja, ndoshta nuk është momenti të përmendim emra, që besoj që shumë shpejt do të fillojmë një bashkëpunim të mirë fillt, që pse jo lojtarët e Pro Prishtinës mos të mundsohet në prezantimin në vllaznin e Shkodrës ose dikun tjetër në Shqipëri. Faleminderit shumë, edhe njëherë përshëndes organizatorin, ka qenë gjithçka nivel. Faleminderit.